Kryeministri Edi Rama inspektoi punimet në mbikalimin e shkozetit pjese e projektit për bypassin e Durrësit. Rama shoqëroi në këtë vizite edhe nga Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Haxhi Naso dhe i kryetari bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Punimet për ndërtimin e kësaj nyje të rëndësishme rrugore në kryqëzimin që lidh autostradën Tiranë-Durrës me bypassin e Durrësit dhe akset nacionale drejt jugut të vendit kanë rifilluar në muajin janar 2014. Mbikalimi në shkozet është një investim prej 8 milionë eurosh. Projekti përfshin edhe kolektorin e ujrave me gjatësi 1.5 kilometra në zonën e Plepave në Durrës. Kryeministri Rama u ndal edhe përgjatë autostradës ku ka nisur projekti për gjelbërimin. Me një fond prej 137 milion lekësh po punohet për krijimin e barierave të gjelbra në të dyja anët e rrugës nëpërmjet një teknologjie moderne që krijon qëndrueshmëri ndaj kushteve të mjedisit, si dhe për rritjen e qëndrueshmërisë të skarpateve nga rëshqitjet. E veçanta e këtij projekti që aplikohet për herë të parë është se në 13 rreth rrotullimet përgjatë këtij aksi janë parashikuar vepra artistike me motive të zonës ku ato ndodhen. Aksi ka një gjatësi rreth 106 kilometra nga zona e Plepave në Durrës deri në hyrjen e qytetit të Vlorës.